Mbrëma, mirë se keni ardhur në Shqip, në Dritare Televizion, me një tjetër histori Shqiprie. Kudo ka Shqiptar, ka Shqipri. Kudo ka Shqiptar, je ti. Jam në Oxford tani, me zotin Klodian Mudaraj. Mirë se erdhat në Shqip. Mirë se gjeta, faleminderit për privilegjin. Ja, mbas është flamuri. Flamuri nuk mungon në shtëpitë shqiptare. Jo në të gjitha, po tek ata që e marrin Shqipërinë me vete. Dhe ju më duket e keni marrë. Jo, çdo shqiptar për mendimin tim duhet ta ketë një flamur në shtëpi. Ju jeni nga Tirana? Nga Tirana, i lindur dhe rritur në Tiranë, me origjinë nga Tepelena, babai vjen nga Andek, ka ardhur që i vogël në Tiranë. Do të thonë Tiranë, Tiranë. Por tani jeni anglez, le të themi, nështë si angleze, sa vjet në Angli? 23 vjet, mbi 23 vjet. Mbi 23 vjet. 23 vjet. Ju më kishit shkruar në disa prej komenteve dhe unë i lezoj komentet, i lezoj të gjitha. Dhe më kërkuat, dhe në komentet tua ishin të bukura njërë. E të gjitha komentet që na shkruajnë janë të bukura, unë gëzohem, unë komplikojnë me ju. Dhe ju ftoj me shumë kënaqësi që të bëheni pjesë e Shqipit dhe ju më njëherë kërkuat të flisnit. Të tregonit jetën tuaj apo tregonit diçka për cilën është e rëndësishme që tjerët ta dinë. Çfarë meraku kishit ju? Atëherë, po mund të tregoj edhe për jetën time, po mund të doja të flis, kam shumë të vështirë të flas për disa gjëra që ndodhin ose thuhen aty në Shqipëri, sidomos për mediat kontare. Ku kishit, çfarë ju kishte ngacmuar juve? Më falë të djanë, çfarë ju ngacmuar juve? Ku komentuat, në cilin emision? Më ngacmon shumë fakti që flitet në anglisht, flasin në anglisht, dhe më thëmë për shumë gjëra që nuk të akon të flasin. Për shumë, ka aty gazetar ose analist, për shumë, që u thonë vetës analistu, nuk e di, po i shikojnë dhe njëherë dhe vëduar në kokë. Po flasin për diçka, për shumë, që është, u thonë këtu në anglisht gaslighting, që do thotë, flasin për diçka që nuk është e vërtet. Si për shumë, citojnë gazeta ose revista për shumë që nuk janë prestigjose këtu në Angli, në Britani, edhe u thonë prestigjose, edhe më vjen shumë inat, nuk është e drejt, nuk është e vërtet. Sidomos kur flasin keq për Shqiptarët ose Shqipërin, ose që promovojnë për shumë idenë që krimi, korupcioni, droga për shumë për cilët në Europë nga Shqiptarët, është e pa drejt. E drejt. Edhe unë këtë thash në një prej komenteve që është trash media në Angli, ka kudo, si shka tek ne, ne përkthej media në keqe, ne informoj media në keqe, sepse është diçka. Unë kam, si pas burimeve në Britaninë e Madhe, njërzit që furnizojnë këtë media të keqe, me fjalë këtë Shqiptarëve, janë Shqiptarë. Po, nuk është punë aty, këto ujapin ushqim këtyre medjave që nuk duon t'ja din për Shqiptarët, për shumë, ose nuk e kanë idejnë për shumë ose kush janë Shqiptarët, po thjesht përdori Shqiptarët për agendën e tyre, që kanë agenda për shumë të politikave të djatha, ose ekstremit të djatha, po një rrymë, apo një tjetër, a kuptan. Edhe ne që jemi këtu për shumë, që e ndjekim politikën këtu, e kemi studiuar politikën këtu, dhe historinë këtu, është qmonduri. Edhe pale, u ashesin edhe aty njërëse që thonë media prestigjose Daily Mail për shumë. Daily Mail është një gazetë, do më thonë që urret nga shumica e britanikëve këtu, është tabloid, është diçka që nuk ka content, nuk ka, si të themun ty, nuk ka informacion, thjesht merret me figura akoma, këto lloj gazetash, a kupton? Nuk përbëjnë asnjë lloj kulturë, asnjë lloj informacioni në Angli, këto lloj gazetash. Dhe përveç se u japin ushqim disa politikave që kanë agjendë për shembull, ndoshta edhe ksenofobike, a kupton? Na bëjnë dëm neve këtu, neve njerëzit thjesht që punojmë, a kupton? Fitojmë bukur me djersën e ballit. Ju bëjnë dëm? Patjetër që na bëjnë dëm. Na bëjnë dëm fëmijëve tanë që i çojnë nëpër shkolla që mund të bullizohen, pse? Sepse ka dëgjuar nënën dhe babën që flet për shembull për
për shqiptarin që shkon në përshpia varja, apo që shet droga, apo që është korupcion, apo... Korupcion ka çdo gjë, në çdo vend. Ka korupcion, ka lopant këtu. Edhe kam shkruar bilet në disa komente, shikoj disa emisione që janë në Shqip që më pëlqejnë shumë, sepse jam pragmatiste. Edhe pragmatizmi fiton gjithmonë mbi idealizmin. Tani neve na pëlqen të gjithë të jemi idealista, kupton? Por pragmatizmi, domethënë, është realiteti në teren që çfarë ndodh. Dhe e thëm thjesht është që këta na bëjnë keq neve. Neve njerëzve këtu janë mbi 130.000 shqiptar këtu të deklaruar me letra, me pasaporta, me vizita, me të tjerë. Shqiptar në gjithë Britaninë e Madhe. Në gjithë Britaninë, po. Janë shumë shqiptarë që punojnë, flasin dhe me çdo njerëz që kanë kontakt unë, me njerëz, me shoqëri, me miqësi. Të tërë thonë të njëjtën gjë. Kemi frikë thonë të jemi, kemi frikë të themi që jemi shqiptarë. Kjo frikë ka ndodhur tani. Kjo ka ardhur tani. Ka ndodhur tani për shkak të po dëgjoj medias dhe të gjuhës me cilën u fol në departament në home office. Po, atëherë, puna është këtu që një nivel racizmi ose ksenofobie ka gjithmonë ka si e thon lavë ka zier në të në shtresën angleze ose britanike, si ta them. Po më përpara ishte si thuash një lloj tabuje, domethënë që ti thoje që të thoje diçka raciste ose ksenofobike. Sepse shoqëria, domethënë me kalimin e kohës kur edhe ekonomia ecën mirë, domethënë çdo gjë shkon mirë ose është dandi, si e thonë. Jemi të sjellshëm të gjithë kur kemi lekë në xhep, si thënë. Në momentin që bie ekonomia, ti duhet gjesh një i thonë anglisht scapegoat, një dele të zezë. A kupton? Edhe dele e zezë në çdo lloj gjenerate janë të huaj. E kupton? Edhe tani këta të huaj që po përdoren për arsye politike këtu janë shqiptarë dhe kjo jo sepse janë shqiptarë. Si i thon llafi, domethënë këta kanë diçka me ne. Jo, po sepse këta po na përdorin neve si një vend për shkakun që nuk jemi në luftë apo diçka e tillë, thon pse vinë shqiptarët këtu. A kuptam që pse kërkojnë azil këtu? Po sa shqiptar vinë këtu? Nuk janë të drejta ato shifra që jepen. Edhe kjo gjë e gjitha kjo po përdoret si një tymnaj për arsye politike që këta e kanë përdorur me vite ose më thjesht edhe me shekuj. Unë kam studiuar historinë e Britanisë dhe nuk është fenomen i ri ky. Tani jemi ne. Pse është kjo frikë tani? Sepse kur e dëgjon në rrugë një njerëz që të thotë diçka raciste ose ksenofobike për shembull, a kupton? Ja thua, s'ka problem se është në rrugë, ti ikën vazhdon punën tënde. Po kur e thot ai atje në parlament, është nivel tjetër, e legjitimon ksenofobinë, e legjitimon racizmin. Gjë që ju vë në pikpyetje jetën e fëmijëve, të ardhmen ju vë në pikpyetje shumë gjëra. Patjetër, vë në pikpyetje gjithë jetën këtu, gjithë jetesën tonë këtu. Edhe janë shumë njerëz këtu, për shembull, janë shumë shqiptar këtu, për shembull që janë edhe ndërmartuar, domethënë janë martuar me komsi të ndryshme, e kupton? Edhe nuk e kanë dot të lejë për shembull lëvizin, që mund të lëvizin nga një vend në vendin tjetër. Se shkon mendja shqiptarëve tani aty që të lëvizin? Shkon mendja? Patjetër, patjetër, më shkon mendja mua. Vërtet? Patjetër, pse jo? Sa e rënd, është shumë jo, kam 23 vjetë tu, jam në shtetës, gruaja ime është në shtetëse, fëmija ime normali që ka lindur këtu është në shtetëse, pse jo, pse duhet të qoj unë, pse duhet fëmija ime të vuaj, diçka për shkakun që nuk është pa i saj, mund të shkojnë në shkollë, nesër bullizohet, pse, vetëm se është shqiptarë. Nuk e kuptoni se sa rëndësi. Sepse ne mund ta kemi pranuar këtë fakt në Greqi, në vitet tona të para të emigrimit, por tani në 2023-in shqiptarët nuk mund ta pranojnë këtë gjë. Do të pa drejt është tamam dele zez kok turku, le ta quajmë si duash, mënyra si puna përdorin. Po e emri jonë është bërë sinonim me diçka, domethënë që as nuk e bën çdo kom. Çdo kom ka delet e tyre të zeza. Çdo kom.
Edhe këto zëra për shumë që ja shikon në bugjet e Anglis, ja shumica që për është diçka, është shmënduri, për nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Krimi këtu bëhet nga anglezët vetë. Janë me miliona që janë 1 milion për shumë veta mund tjenë që janë në burg për shumë, kuptan? 9% janë anglez, britanik, e shdo thot kjo. E 1% tjetër janë, që të themon, turq, kinez, apo një loj komësie tjetër. Për shdo thot kjo, s'ka as një loj vlere. Si mund të thuhet kjo gjë për ne, për shumë? Ardhja e kryeministrit Rama dhe gjuha që ai përdori aty në media në e rëndësishme britanike, apo dhe në takimet e ti me kryeministrin, si ju duk? Ju duk që kishte një loj ndikimi, tani ndikimi nuk duket me njerë, po të paktën si e përsollët ju? Okej, ka, kishte, pa tjetër që kishte ndikim. Tani, të thash, unë ndjek edhe politikën në Shqipëri, gjërësisht, bëhet në Shqipëri, të paktën, kur del kryeministri jashtë vendit, edhe flet për shqiptarët jashtë vendit, në gjykimin tim ka folur më se korrektësisht. Edhe nuk jam unë që e them këtë. Janë mund flas me shumë njerëz, thua edhe thonë, po sa mirë ja bëri që tha këtë e që tha këtë. Dhe një diçka e fort, edhe e fuqishme, si që tha i do më thonë, duhet thënë këtyre njerëzve. Duhet thënë, duhet ngritur zëri dhe duhet thënë që jo, ne nuk jemi këta. Nuk mund të jemi neve këta. E kupton, si ka mundësi një popull me kaq kulturë, me kemi patur kulturë, me shekuj më përpara dhe të përfitironi ne vetëm si kriminel, por nuk ka kuptim. Tani, është dhe diçka. Edhe media në Shqipëri, nuk është vetëm media në Britaninë e Madhe, apo vetëm britanikët, është media në Shqipëri që përcjell lajme droge, krimi, vrasje, shqiptarët të cilët janë duken të gjithë, sikur sa po hap derën e shtëpisë, do dali dikush do qëllori dhe ty do të bjerë një plumb, do të putet këmba, do vdesësh, do këtu të krijohet një ide që këtu po ndodh një masakër, për ditë njerëzit vriten, dhe këtë perceptim e krijon media shqiptare, nuk është media britanike që na ka fajin neve. Është fenomen i paparë, për mendimin tim, por nuk ndryshoi kultura e informacionit në Shqipëri, e informacionit, jo e sensacionit. Në Shqipëri nuk ka lajme, ka sensacion. Çdo gjë është sensacion, çdo gjë është shfaqje. Shikoj panelet në prime time, dhe më thonë të televizionit shqiptare, dhe më thonë është shfaqje. Marri njërës që janë reakcionar, pse? Për të kryuar shikueshmëri. Pra, nuk përcillet informacion, nuk përcillet kultur, nuk përcillet diçka e mirë, për cilët gjithmonë zymëtësi, dhe qëfar do s'ili kjo në një popull? Do s'ili disfat, pesimizm? Nuk ka mundësi. Hap lajmin, shikon lajmet për shumë që shikon portalet, a kupton? U rëzua një plak nga kati dytë. Po pëse përbën lajmë kjo? Nuk e kuptoj. Mua më vjen keqë që ka ndodhur. Është një aksident. A kupton? Ose ka një vrasje. Unë, kur kam qënë në universitet, kam kryo një rreth shëqëror me shok britanik, angles. Një shokuaj im është detektiv në Scotland Yard, është detektiv i lartë. Para një jave kisha në shpi, edhe i thash, pse nuk më vjen, i thash, nuk e ardhur, jeton në Londër, sigurisht. Pse nuk e ardhur, më vizitosh në Oxford, i kam thënë. Jam shumë i zënë, ka thënë, biles edhe telefoni me zi përgjigjem. Po qa ke i dhe, ka shumë vrasje. Po si mësë ka shumë vrasje, sa vrasje ka në Londër? Po 100 vrasje në ditë, thëtë. Si më 100 vrasje në ditë, dhe më jenë vete. Ka më 100 vrasje në ditë, thëtë mu. E kam shumë mikun tim, të ngushtë. 100 vrasje në ditë. I dhe po s'ka lajme, po përse do të bëj lajme, thëtë. Përse do të bëj lajme? Përse? Qfar do t'i përcjellë është ti populatës kur... A i që do vrasë, do vrasë. Êshtë punë e shtetit të parandalojë. Por nuk është puna e medjes të amplifikoj këtë gjë. Këtu jo, vetëm lajme për vrasje, këtu bën dokumentar, libra, për një vrasje, e vrau, e bëri, e këtë, mua më ka zinë gjumë i djetë me televizionin Apur, dhe por ishte një dosje, një dokumentar për një vrasje që është zbuluar, dhe më beso gjithë thëndrat e mija të natës janë të tmerrshme. Dhe ti zgjohesh në mëngjes me ndjenjen si kur ke qenë aty kur ndodhi ajo vrasja. Do të thënë, kronika e zez, superstarët e kronikës zez, po na e nxin jetën.
po nuk është po nuk është vetëm ajo, është me gruan time ikim në Shqipëri, edhe ma tha edhe partia. Un kam frikë tek në Shqipëri me makinë po mo. Po pse i thash? Që ne un gjithmonë vim me makinë në Shqipëri. Po pse i thash? Kam frikë nga aksidentet. Po më ti s'ke pas asnjë aksident. Ne kemi qenë edhe vite që shkojmë. Ikë normalisht, ecë normalisht. Ka njerëz që futen keq ande këtej. Po ka edhe këtu njerëz që futen keq. Po çfarë thotë kjo? Po çfarë thotë kjo? Gjithmonë aksident aty përbën lajm aksidenti. Aksidenti përbën lajm. Aksidente duhet përbëj lajm në median lokale. Që është diçka për shumë që kujdes të kjo rrugë, sepse ka ndodhur kaq aksidente, bëni kujdes. Domethënë është informative, kthehet në informacion. Jo, në terror. Bëhet terror popullatës. Ke shumë të drejtë. Dhe tani që po ju vjen aty ky terror i këtu, shumë ju po e ndjeni atë që kemi ndjerë ne gjithë të kohë. Që në farë mënyrë ka bërë që jeta të jetë më keqe, që njerëzit të jenë pesimist, që të mendojnë që këtu sërihet dhe kam filluar tani të duket që kjo është një strategji e qëllimshme që të largosh njerëzit nga vendi sepse njerëz të tjerë do t'ju zënë vendin, vendin e punës, vendin e diellit, vendin e tokës, vendin e shtëpisë, vendin e kujtimeve, vendin e të kaluarës dhe vendin e të ardhmes, në një nga vendet më të bukura të Mesdheu, siç është Shqipëria. Pikërisht, pra, kjo është e gjitha ajo që shikojmë neve këtu. Ne të paktën që e ndjekim ndjekim politikën sepse sado që ne jemi këtu, koka jonë është gjithmonë mbrapa. Nuk e di, duhet të më besoni për këtë, sidomos ne brezi viteve 90 që kemi ikur nga Shqipëria në vitet 90, kemi shumë kohë këtu. Dhe po të them që me çkam kontaktun jemi të lodhur. Jemi të lodhur. Nuk e di a kupton, shumë njerëz kujtojnë se do ikin. Do iki, kështu e shikoj edhe unë, do iki, do fitoj lirin, do kem, do bëj diçka, ndaj këtej, kam ardhur, kam bërë, kam punuar, kam eksperiencë, kam shumë gjëra që kam bledhur dhe thjesht nuk dua ta mbyll jetën këtu. Nuk e dija më kupton apo jo. Nuk të kuptoj shumë mirë, po uroj të kuptojnë ata që kam bërë gati valixhet. Ata të doja të kuptonin. Ata nuk i ndalojmë dot, por ama doja u tregojmë edhe anën tjetër të asaj që i pret. Sepse, siç e tha profesor Loshi para disa ditës, profesor Gjevat Loshi, tha, ikni, por tha, jo si bakti, informoni. Nuk, është jeta shumë e shpejt këtu. Në çdo vend të Europës, me sidomos të Europës perëndimore, është jeta shumë e shpejt. Dhe me këtë dua të them që ikin vitet si pa kuptuar. Si pa kuptuar. Mua më duke si kur kam ardhur dje, imagino. Në fakt, ju vajtët 19 vjeç. 19 vjeç. Kam bërë shumë. Po si vajtët ju me dokumenta se në lonë në... Jo. Atëherë. Unë kam ardhur... Unë kam ardhur këtu në përmjet Italisë, atëherë e njësëshin me gomone, unë pata rastin dhe më thënë të gjithë dikë, edhe e themë dhe më thënë që më bërë një dokument falsë, si që ishte atëherë, dole deri në Itali, vajta në Itali ke kushën dhe mi, nga aty kisha djalin e Gjagjaj, që ishte në Angli. Edhe më thënë, hajde këtu, thënë. Po, aty ju nuk... Filluat punë, si e tua, se ju bëmë më shtype që ju bëtë studimet aty, më thënë, ja dole të studionit. Unë studimet i kam bërë si student i maturuar. Do më thënë, studimet unë i kam bërë, e fillova shkollë, universitetin, kër isha, kolegjin e fillova kër isha 28 vjeqë, edhe universitetin e mbarova kër isha 32. Edhe ka qenë, është një histori, do më thënë, sa për qeshur, pa që edhe mund tjetë edhe frimësim. Kam pasur miq sigurisht këtu në Angli, në Angles, edhe unë jam njëri do më thënë që kam lexuar gjithë një, kam qenë i lexuar që në Shqipëri, kam lexuar epin e Gilgameshit që kam qenë 9 vjeç, mitet greke i tia që në moshën 12 vjeç, ku shkoja në gjimnaz normale, adoleshence të tëra, do më thënë studimeve, nuk vura mëndë shumë, po këto gjëra do më thënë për hobi kam lexuar gjithmonë.
edhe mbaj mend që më thoshe një profesoresh në shkollën time, peslikësykje, më thoshe, ti s'ke për të bërë kur, po u bërë. Ç'kishte ajo, pse të thoshte kështu? Po më thoshte sepse ka qenë koha atëherë, ka qenë vitet 96, 97, u prish gjithë Shqipëria, u prish gjithë shoqëria. Nuk kishte më të mësoja atëherë, ishte diçka, ishte, ama ti, ja, po, po mëson ti, je fut libra, e ke parasysh, do më thënë, kylloj mentaliteti, që më kapi mua atëherë, do më thënë, edhe që kur përdoja unë, niveli nuk ishte ndoshta në atë të durin. Unë kam qenë gjithmonë student, në fillore kam qenë gjithmonë i dhjetës. Më falë, se nuk e t'i gjitha mirë kur thatë, në qëfar moshe mbaruat universitetin atë? 32. Pa, përse, për qëfar studiat jo? Atëherë, historik. Historik. Është një nga degët më të rëndësishme këto. Jo çdo kush mundet të mbaroj për historik. Në universitete prestigjioze. Sepse në qofë se, dëgjoj, në qofë se lëndet e tjera, për shumë, si biznes, apo tjera, dhe më thonë, që janë një term i gjërë, si që thonë broad, apo të një gjërë, historia nuk është narracion, nuk është vetëm tregim. Historia ka brënda analizën, ka brënda politikën, ka brënda ekonomin, ka brënda jurisprudencën, do më thënë ka shumë gjëra brënda, edhe këtu në mënyra se si mësohet historia, do më thënë është shumë strikte. Ti duhet të marrë shumë informacion para se të japësh mendimin tënë për diçka. Do më thënë, e thënë shkurt, një ese 2000 fjalësh që ma dha mua për shumë profesoresha ima kur ishe në universitet, thamë ti duhet lexosh 20 libra, duhet citosh 20 libra, për një ese 2000 fjalëshe. Pasi mbarove studimet, ç'a bëre, si CV-oj pasaj jeta jote me këto studime? Tu deshëm përse të hynë në punë, ku punove ti? Atë, po, nuk ta thash pse i lyra studimeve, thjesht në një bizetim shoqëror që kisha me shokët, më tha njëri, më tha, unë, ti tha, thua se di këto gjëra, të tharë, dhe më thënë që ledzonja shumë, edhe tha, por nuk ma do mëndja tha se ti tha e ha universitetin këtu, tha, në Angli. Në thash, e ha, i thash, e ha dhe e bëj edhe e bëj shumë mirë, i thash. Po jo, e bukë të sfiduan. Po ishte bast, thjesht, u të nesëme, jam regjistruar në kolegjë, që fillon të për 3-4 muaj, bëra kolegjë, dole me notat mira, u pranova në një universitet elitar, edhe vajta për universitetin. Do më thëmë, nuk është puna se e kisha si ishte rastësi, nuk e kisha në plan. Po e bëra. E mbarova me notat mira. Pastaj filova të kërkoj për punë në përmjet universitetit, postgraduate job hunting, si që thonë, edhe nga ty pastaj u kapën, sa në një punë tjetër, kam punuar lëlloj punës, kam punuar në zyrë, kam punuar si menager, kam punuar në shumë punë, kam ndryuar shumë punë, tani punoj për veten time, që është diçka që më jep fleksibilitet, më jep kohë që edhe të bëjmë intervjistë për shumë në çfarë do ore, mund të vinë në shtëpi në çfarë do ore, mund të ikë të bëjë diçka që dua unë në çfarë do ore. Çfarë punë bëni për veten tuaj? Çfarë punë bëni? Apo mund të pyes? Po, po, tjetër që mund të pyes. Unë punoj taksi. Je taksist? Po, po, për veten time. Është, edhe këtu fillova rastësisht, sepse punoja në një në një kompani që ku ndodhi Brexiti, iku kompania dhe të gjithë në u bëm redundant. Sa e bukur, do me thënë, filloj goditja me Brexit, aty nisi goditja. Qarë punë e bëjeti në kohën kur ishte para Brexit? Ku punoja? Punoja në një kompani motoristike, bënim pjesë për makina, edhe unë isha në atje ku planifikoheshin, do me thënë, sa pjesë për shumë mund të dojë kompanija, puna për Honda, sa pjesë mund të
Sa pjesë makinesh mundoi kompania autorizuar? Planifikus, ishte planifikus. Po, planin, po, te planin, po. Bëhe planin, po. Po, taksi si vajte, apo si me thënë, po, mbyllon dyert? Ka shumë shqiptarë që punojnë taksitë. Edhe shoqëria, a kupton, thash tani duhet të shikoj për ndonjë punë tjetër, të aplikoj për ndonjë punë tjetër. Po, pata një mikun tim që më tha, pse nuk provon njërë taksi? Po, i thash, po, taksi, i thash, ke parasysh ajo ideja shqiptari që, mëse, taksi, më, i tha, më tha, mua, thot, gjion, thot, më tha, nuk e për dalë keq. Edhe, me të vërtet që nuk dalë keq, sepse, për pos që punoj për veten time, mundet, në qofë se më duhet diçka për shumë, mundet punoj edhe më shumë, edhe marë edhe më shumë, po, bëj një jetë shumë të rehatshme. Edhe me gjithë se bëj një jetë kaq të rehatshme, prapë nuk jam kënaqur. Qa do të bësh tani? Do të bësh në universitet tjetër apo e ke mbyllur me shkollimin? Jo, unë nuk e mbyll asnjëherë me shkollën. Unë vazhdoj bëj kurse si gjithmonë. Unë kam bërë edhe kurse, kam bërë edhe specializime, po unë dua të bëj akoma, më duan dy kurse të tjera që ua kam vënë syrin. Edhe përse, çka kursi do shkosh? Kam dua të bëj një kurs për i thon the perfection of English teaching, të perfeksioni i dhënies së mësimit të gjuhën angleze. Unë kam që mund të jap mësimin në gjuhën angleze si gjuhë huaj, e kupton? Ndërkohë, është ti ke këtë shkollim, ti po përpiqesh prapë të shkollohesh aty, po është mundur që njeriu që shkollohet mirë në Angli të hyjë në jetën e tyre apo ata s'të lënë? I kanë mbyllur dyert, sidomos tani që mbas Brexit. Atëherë, këtu janë këtu është shoqëri elitare ose konservative. Të them të drejtën edhe ky termin, domethënë që përdorin Shqipëri konservator, mua bëj habi, nuk e di nga e marrin gjenezën. Këtu në anglisht është konservativ. Dhe si shoqëri këta janë elitar, edhe gjithmonë domethënë duan atë, si thon, tarafin e tyre, nëse mund të ta përdor këtë fjalë. Janë të pakt njerëzit që ngrenë kokë. Nuk të lënë. Të mbajnë thjesht në një nivel që ti të ndihesh i rehatshëm, a kupton? Edhe ata gjithmonë marrin nga ty. Ti kujton se ua ke hedhur atyre, është e pavërtet. Ata gjithmonë marrin nga ty. Gjithmonë marrin, gjithmonë të shtrydhin. Deri në atë far pike, pastaj që ti mund ta kuptosh kur të shkosh 50-60 vjeç dhe thua i ku jeta. Të ka ardhur ky moment ty? Unë e kam parë, e shikoj. Jam një njeri që përpiqem të shikoj larg, edhe unë e shikoj. Unë e shikoj veten time mbas, le të themi, 10 viteve këtu. Edhe mund të ta bëj një jetë shumë të rehatshme. Nuk është problem fare. Jam i zoti vetes, mundet, a kupton, si unë, gruaja ime punonte, ka punuar menaxher, se tani rri me gocën, e kam gocën e vogël, rri në shtëpi. Domethënë, edhe pse punoj unë i vetmi, për shkakun mundet ta mbaj familjen, a kupton, nuk është problem i madh. Po niveli i jetesës këtu është katastrofik tani. Është shumë i lartë. Shumë i lartë dhe nuk korrespondon me rrogat që marrin. Unë shikoj ndonjëherë në TikTok që thon marrim rroga 3000 pound, 4000 pound. Unë nuk ekziston. Kush janë këta që i marrin këto rroga? Ti nuk e di, thon me rrog, më tha nëna një ditë, tha po filani, tha merr 4000 pound, tha punon në ndërtim. Oh. Ku si, nuk është e vërtet, nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi, unë jam këtu, unë, do më thëmë, Oxford është qyteti im, unë jam rritur këtu, kam 23 vjetë, kam një jetë këtu, kam më shumë këtu se kisha në Shqipëri, kam më shumë në Oxford, e njof këtë qytet me pëllëm, është qytet shumë i bukur, vinë turist nga e gjithë bota, e të tjera të tjera. Unë nuk kam qenë asnjëherë në Oxford, dhe po më vjen shumë keq. Kur të vjerës tjetër në Londër, do vi në Oxford dhe do të kërkoj, do dal me taksin tënde. Pa tjetër, mundet të të rrish tuk e unë, pa tjetër, po të bëj një ftesë të përzemër, pa tjetër. Oxford është një qytet shumë i bukur, shumë i bukur, dhe ka shqiptar shumë.
Ka shqiptar në Oxford? Pa tjetër, pa tjetër. Kemi pasur dhe një intervist tjetër me një djalë në Oxford, një intervist shumë bukur. Më ka bërë përshtypje dhe edhe ai kishte këtë paknajsin, jo paknajsin, po këtë frikën që po shkaktohet nga lajmet trash për shqiptarët. Këtë Po ti që mendon të ikësh, ku mendon të ikësh? Kthim në Shqipëri apo diku në një vend tjetër? Po mua më rre zemra për Shqipërinë. Unë nuk e di, më duket sikur më thërret. Më duket sikur më thërret, sikur diçka më tërheq, domethënë pa mas. Pa mas. Edhe do doja që sa do eksperiencë ose njohuri ose dituri që kam unë, ndoshta pse jo ta vija në punë edhe në Shqipëri. Pse jo? Pse jo? Çfarë po bëj unë këtu më shumë se çdo ta bëja në Shqipëri? Apo klima, të flas për klima numri 1, mungesa e diellit, mungesa vitaminës D që është e tmerrshme, është e tmerrshme. Lagështira e të tjera të tjera. Nuk është këtu Të ishte si i thon vati këtu vendi i perëndis që kishte diellet të tërë, anglezët nuk iknin me pushime. Po ti shikosh gjithë anglezët nuk rrinë në Angli, vjen vera. Ska është klima të mërshme. Klima të mërshme. Vetëm klima, domethënë vetëm ajo ndjesia e diellit, diellit i bën të qeshë. Po ja, ta le të themi që një djalë 19 vjeç po ri po të dëgjon tani që ankohesh për klimën, për problemet, për rritjen e nivelit të jetesës, e kostove të jetesës, rritje të jashtëzakonshme. Dhe ai thot, po ti e bëre rrugën tënde, ti ike 19 vjeç. Tani do bëj dhe unë timen, do iki, do e provoj. Si i thuhet një djalit ti? Po secili ka botën e tij. Ne jemi qenie që shikojmë botën subjektivisht, jo objektivisht normale, dhe secili ka botën e vet. Edhe mundet të ta shikoj jetën ndryshe. Po unë si një 19 vjeçar në kur kam ikur unë, ishte ndryshe, Shqipëria ishte ndryshe. Ishte shumë ndryshe. Ka qenë shumë keq. Shumë keq. Imagino Lana si ka qen Tirana, un kur kam vajt për herë të parë kur jam kthyer për herë të parë në 2004 ishte më fal në 2003 ishte diçka si nata me ditën. Më than që je ke zokuzi se po vija nga aeroporti, je ke zokuzi, thash nuk ka mundësi ti të ke zokuzi se un nuk e njoh për kështu. Kishte ndryshuar komplet, edhe sa ka ndryshuar tani. Sa ka ndryshuar tani? Ke qenë tani? Ke qenë së fundmi në Shqipëri? Pa tjetër, unë vit për vit. Vjen çdo vit. Po si ka mundësi që ju e shikoni ndryshimin dhe pastaj ikni, ndërsa ata që jetojnë këtu thonë që nuk kanë thonë që gjërat nuk janë në rregulluar. Domethënë e quajnë fasadë gjithçka që ka ndryshuar dhe nuk ndjehen mirë. Si e shpjegon këtë? A përpiqen ndonjëherë këto njerëz domethënë të kërkojnë atë që mendojnë se do ta gjejnë këtu? Sepse unë shoh shumë shqiptar për shkak që ankohen të bëjnë punë si thon llafi të rëndonta për shembull në Shqipëri, edhe i bëjnë me qejf këtu në Angli. Po e bën tjetri, ka punojnë, mbledhin plera, mbledhin letra, shofer apo kamarier, e bëjnë me qejf këtu. Edhe nuk e thon Shqipëri është si tip turpi, turp ta bësh të punë. Po pse? Puna nuk është turp. Përse? E kuptoj që janë rrogat, e kuptoj? Jam dakord, këtu paguajnë pak më mirë, ama jo të gjithë paguajnë qira në Shqipëri. Këtu të kërcet qiraja... Te, në gjyqa i pëse pagove? Po do flesh jashtë. Se nuk është vetëm qiraja. Janë shumë gjera që do i paguash këtu, janë detyrime që do i paguash, edhe në fund fare nuk të ngel gjë. Po së ngel gjë. Edhe si i thon këtu vetëm të hash buk. Po mirë, atë gjë mund ta bësh edhe në Shqipëri, hash buk. Thoshte një shoku im është anekdot, thoshte kam patur 300 ke shtëpia, asnjë s'ka ngordhur për buk. Po çfarë do të thotë kjo? Vin këtu, shoh shumë njerëz që kanë ardhur, thush gënjen. Thon këtu s'pihet kafe ditë për ditë, nuk e pi dot kafe këtu ditë për ditë, po ka. S'ka. Do punosh. Kafe pihet një herë në ditë.
edhe kur dalin pastaj edhe atë njerë në dit, nuk kanë këmarin telefon, sepse i tjetër është në punë, nuk korespondojnë asnjëherë. Jam mësuar që pin kafe ditë për ditë për shembull në Shqipëri, nuk ka këtu. Ose jeta për shembull këtu, mbrapa orës 5 mas ditës, nuk ke asgjë hapur këtu, vetëm papet. Nuk është si Shqipëri që ke bare, ke tjera, tjera, dhe më thonë, është jeta më ndryshe. Në Shqipëri e merë fëmijën del në basë orës 6, 7, ha një akullore, një diçka, bën një gjirë, këtu se bënda. Pse? Ose ekziston, ku të shkosh? Ku do shkosh me fëmijën? Nuk ka, dyqanat janë mbyllur. Se ata e din, ata e shikojnë Londrën e TikTokut, Londrën e qendrave. Po ajo Londrën te parlamenti ajo, apo te Green Park. Ajo Londra, që shikojnë ta njerëz, është Londra e ditës së shtunë. Një dite. Nuk është Londra e ditës së hënë ose ditës së martë. Në Londër ditë hënë të martë më kupto, janë vetëm turista, ata nuk janë londinezët e vërtet. Londinezët e vërtet punojnë. Edhe ju duhet të punojnë edhe nga dy punë, sepse qirat e shtëpive në Londër janë maramëndse. Edhe këtu në Oxford, si qytet, domethënë shumë i shtrenjtë, shumë i shtrenjtë. Sepse kur e kanë bërë Oxfordin e kanë bërë për studentët, edhe për profesorët, edhe për ata që vinë, ata që si kanë. E kuptan, nuk të do ty ai për shembull një që punon këtu, mos rrin Oxford, të ke rri larg Oxfordi, e kupton? Prandaj edhe janë qirat për shembull këtu janë shumë shtrenjtë. Çdo gjë këta e bëjnë me plan. Po që jeta nuk është ajo e TikTokut. Nuk është ajo e TikTokut. Më beso, këtu duhet të punosh shumë, që të mbjetosh. Duhet të punosh shumë që të mbjetosh. Nuk është e lehtë. Por ata nuk vinë që të mbjetojnë me zhduket. Ata që vinë me gomone dhe rezikojnë, nuk vinë se s'kanë buktan. Ata vinë se duan të futen në botën e krimit dhe të pasurohen me shpejtësi. Që pastaj t'u hapen dyert e lokaleve të famshme të Londrës, të blejnë në baret, në dyqanet e famshme të Londrës, ku njerëz që janë me roga të zakonshme shkojnë sikur futen muze, nuk shkojnë që të blejnë. Normal. Atëherë ata i përkasin me zhduket kriminalitetit. Dhe kjo është e dukshme. Më duhet ta them jo të gjithë. Jo të gjithë, sepse ka njerëz që kanë njerëz këtu. Duhet ta kuptoni këtë. Ka njerëz këtu që kanë nga mbi 20 vjet, 15 vjet, 10 vjet, edhe ata vinë tek ta. E kupton? Po, më fal, të pyes. Më fal, vetëm të pyes. Edhe un kam njerëz, si të vi ti zë shpinat atë njeriu të kam Londër un. Atëherë. Si do ti prish jetën un aty për të rregulluar timen, për të prishur dhe timen? Si e mendoj? Atëherë. Ka edhe kjo narrativ që të gjithë ata që vinë me gomone vinë për këtë punë, nuk qëndron tërësisht. Sepse ka njerëz që kanë një vëlla, një kushëri këtu, një diçka. Dikë. Edhe nuk mund të vinë dot në mënyrë legale, edhe provojnë këtë tjetë me gomone. Pra, jo të tërë këta vinë për shembull për të marrë me drogë, me armë, apo me krim. Pa. Dhe këta vinë ke njerëzit e tyre, regjistrohen, edhe pastaj del garant personi që kanë këtu, edhe thotë, po, thotë, ky, thotë, e njofun. Po nuk është të thënë që këta rritë të këta, nuk është punë se u zënderën. Jo, se këta mund marrin dhe një shpime social, me diçka, e kuptan, është incentiv tjetër dhe kjo. Jo, nuk e kuptoj, se më duket një gjë shumë e rrezikshme që ti të vish në një detë me dallë që mund të mbytesh për të shkuar te shtëpia e kushëririt. Atëherë, është tmerr. Po ka njerëz që e bëjnë këtë gjë sepse ajo ideja për të ardhur në Angli është e fortë. Diku ku fasada është çdo gjë është tmerrësisht bukur dhe tmerrësisht mirë këtu, domethënë është më e fortë se tmerri që ata kalojnë. E kuptoj. Edhe është e dhimbshme, shumë e dhimbshme. Ata mendojnë se do të bëhen qytetar britanik, gjë që është praktikisht e pamundur. Po është pothuajse pamundur. Po un sikurse do të thash më parë, un
thjesht flas me miqtë e mi këtu, edhe them, pyesim njëri tjetrin, ku shkojnë? Ku shkojnë, çfarë të bëjnë, a kupton, ku shkojnë? Po ndoshta kështu kanë thënë edhe për mua kur kam ardhur unë këtu. Po në atë kohë Shqipëria ishte ndryshe. Ka qenë shumë ndryshe, shumë ndryshe. Unë edhe kam punuar në Shqipëri në 2004, kam punuar një 2 muaj. Edhe të punoje në 2004? Po, kam punuar të Kafazi Art i pari. Cili është Kafazi Art? Kafazi Art, kam patur kolegë Sokol Pallën, kam patur shefe... Po thuat e Big Brother Shqiptar. Po, i pari fare që është bërë, kam punuar unë aty. Po si punuar, ke qenë brënda në Kafaz? Do me thënë në shpi? Rëdina, kam qenë të regjia zërit. A, ke punuar në regjia? Po, kam punuar me, prandaj të thash montazhi do ketë punë. Kam punuar me Mont Çakallin, e kam patur shef. Kam punuar me Sokol Pallën, kam patur shef e Belinda Pallukon. Unë e njoh pak a shumë, do më thëmë. Po, se nuk e din, e kanë arruar njerëzit, nga që shohin Bigun e kanë arruar që Kafazin e ka bërë, e pare, ka bërë 24. Kafazi pari art, kam që regjia zërë. Ricardo Bolinos, me Belinda Pallukon edhe me Sokol Pallën. Po, kemi qenë në 4-3, po, në regjia Kafazit art. Ike pastaj, ndër jenë qika aty dhe ike? Ika. E ishte një nga eksperiencët më të bukura të jetës time në Shqipëri. Ika, erdha në Angli, vazhdoj jeta këtu, edhe i kam humbur, dhe më thonë, kontaktet që kam patur më përpara, po ndoshta, nëse do kthehem, ndoshta mund t'i rihap prapa të kontaktet. Dhe më thonë, unë njoh botën showbizit ose entertainment, si thonë, unë kam punuar më përpara. Tani kur je në taksi, i bën këto biseda për shembull, i tregon ndonjë gjë ndonjë njeri? Patjetër, po kur je, domethënë, kur punon me shumë njerëz, flasim nga ana politike, nga ana filozofike, nga shumë anë. Biles me ndonjëherë, sepse e kupton taksi këtu që punon taksi ka edhe avokatë, ka doktor. Nuk ja dalin, nuk i del rroga për shumë që punojnë andejte, nëzirë një licencë taksi, edhe punojnë part-time për shumë. Pa tjetër. Edhe flasë shumë gjëra me shumë njërës, kam eksperiencët të ndryshme për shumë, kam kënajsi kur transportoj për shumë ndë një profesor historie për shumë, dhe futemi një historie dhe andejte dhe këte, edhe më thonë, pastaj thonë, more, po ti, po, po, nga i diti këto, më thëmë, po kam studiuar, e thëmë, okej, më thëmë. Të më thëmë, ke eksperiencët të ndryshme, flet me njerës të ndryshme, flet me shumë njerës, po... Me shqiptarë të qëllon në njerë të kesh në taksia, po? Pa tjetër. Ka shqiptarë? Sidomos, po, pa tjetër. Sidomos në njerë dhe shqiptarë Shqipërie dhe futemi në njerë, dhe më thëmë, në parë. Shqiptarë të Shqipërisë të sjellin fëmijët aty? Ka që sjellin fëmijët, po. Shkoa shtrejta, ma, me zi përbalohen. Po të duen 20.000 pound në vit. 20.000 pound në vit? Po. Vetëm për shkollën, jo për të tjerat. Për atëherë, të duen 9.000 pound për semestrin, edhe pastaj këto të tjerat janë për shtëpin, për... Do më thonë, si paket është 20.000 pound në vit. Në qovë se je i huaj, ose overseas, si e thonë ta, në qovë se je, do më thonë, britanik, ke vetëm 9.000 pancin, edhe po të paguash 9.000 pancin. E, kuptaj. Do më thonë, shkolla këtu është elitare dhe është shumë e shtrejnë. Ka pasion free, ka pasion pale. Kur filluan me lek, apo kur gjëra ndryshuan? Filluan, e bën me lek në 2004, në bines ka pas një furi shumë të madhe nga popullata këtu, a kupton, po e bën me lek. Si çdo gjë? Kur e kam bërë unë ishte 3.000 pound, ishte viti, tani e kam bërë 9.000 pound. Është shumë, dhe më thënë, një student kur hyn këtu, edhe në qofë se merë për shumëll finance studenti, ose student finance, si thonë tur, kur del nga shkolla, një britanik po them, del nga shkolla 30.000 pound minus, është minus, vetëm shkolla,
pastaj do më thonë, ke atje ku jeton, që jeton student hall, se tjere, tjere, do më thonë, që mund të shkoj ke 56.000 pound që minus, ka shumë njerës këtu që po thonë që nuk ja vlen të shkosh në universitet, sepse është shumë shtajnë. Më mirë marrë një zanat, se sa qëkoj në universitet tonë. Edhe këtu po e diskutojnë si një lloj tragjedie këtë punë, se normale që një popull i shëndosh është duhet të jetë shëndosh mendërisht, duhet të di, duhet të shkollohet. Edhe sikur ta bëj një universitet për diçka, për shembull, kultura, arti apo diçka, çfarëdo që të jetë, mjafton që ti shkollohesh. Ndërkohë, tani që kanë filluar këto problemet me shqiptarët, kur dikush të thotë nga je, e thua nga Shqipëria apo ke filluar e fshe? Unë e them. Unë personalisht e them, po njof njerëz që druhen, sepse u vjen një si tip ndrojtje vetvetiu. Unë e them sepse unë përballem me këta, ku vjen puna ke komësia. Unë e them sepse jam konfident që, si thonë, ua përplasë, sepse unë njohë shumë mirë historinë e këtyre, dhe i them, ku në vëndin tim haj me pirune dhe me lukë, ju në gjenit fityrën me të kushe dhe me blurë dhe rrinit në bëjnë, juve ju bën popullë romakët, i them. Unë e them sepse unë kam studiuar historinë e këtyre, unë e di shumë mirë, unë e di edhe termi anglesë, për shumë që thonë ta jam anglesë, nuk eksistanë. Po duhet flasësh me njëri që ka studiuar historinë. Më falë, ndoshta mu dalë pak jashtë bisede, po shopë në njërë në panele televizive që është një historian dhe një njëri që nuk është historian, edhe bëjt debat, po si mund bëjt një debat një njëri, një jo historian me një historian, është debat me disë të shurdhe. Po nuk mund bësh do t'i debat, dhe më thonë një loj si një historian, sepse një historian është i trajnuar. Është i trajnuar për të bërë histori, duhet t'jesh i trajnuar, nuk flet, nuk është historia tregim. E lexova unë këtë libër në dhe u bërë historian ti, jo. Ti për çfarë pjesë të historisë ke më shumë... Mesjetë. Për mesjetë. E pe një emision për të pëllumë Gjufit në Dritare? Pa ndjek, pa tjetë, unë ndjek, zotin Gjufi ndjek në, do më thonë, në mënyrë fetare, religjose. Por mua... Unë ndjek shkencëtarë, edhe historianët shkencëtarë, nuk ndjek çdo lloj historiani. Unë ndjek, do më thonë zoti Gjurki, edhe unë kam mbaruar për mesjet, sidomos për kryqëzatët edhe për templarët, edhe për shekullin e 12 të historisë angleze. Sa bukur. Në detaj. Atëherë ne një ditë, do lëmë një ditë tjetër, dhe do flasim për histori bashkë. Unë do të të dëgjoj. Okay. Patjetër. Dakor? Patjetër. Të falenderoj shumë Klodian. Kënaqësi. Shumë faleminderit. Përsëri është një privilegj dhe ju ndjek me pasion. Faleminderit. Faleminderit. Ishim me Oxfordin në një tregim jetë, tregim përditshmërie, tregim të një djali nga Tirana që iku 19 vjeç, që kërkoi dhe gjeti të gjitha çfarë donte, po kërkon ende. Dhe që zemrën e ka këtu, ku tjetër, përveç tek shtëpia ku lindi, tek vendi ku lindi, tek lagja ku jetoj, tek shkolla që bëri edhe la 19 vjeç. Me Klodianin do jemi përsëri. Do flasim për histori herë tjetër. Sot folëm pak për jetën e tij aty. Një ditë tjetër do flasim për historinë që ai ka studiuar. Faleminderit dhe mos haro, subscribe Dritare Televizion, subscribe Klodina Xhunga. Shkruaj, komento, PayPal, bashkohu, bëu pjesë jona, Klodiani kështu u bë. Një koment edhe poshtë, më pëlqen shumë këtu, dua të flas, dua të tregoj diçka për ju. I morëm emailin, numrin e telefonit e ftuam dhe ja ku jemi. Kështu do bëjmë edhe bashkë, por bashkohu me ne. Bashkohu, na ndihmo të shtohemi, të fuqizohemi, të kemi më shumë jehon për zërin tonë, dhe t'i hapim Dritare në më shumë vende të botës. Kjo është ajo që duam. Kudo e ti ka Shqipëri, mos e haro. Të Shqipë.